rikthyer sërish live në studion e Fan Club në këtë pjesë të tretë. Dhe është bashkuar studios Fatjon Kuqari, i eliminuari me dëshirë, le të themi vullnetarisht, nga mbrëmja e djeshme. Fatjon, mirëseerdhe në Fan Club. Faleminderit, mirëse u gjeta. Mirëse u gjeta. Ops. Po pse dole para? Se kishte edhe brorima këtu, duket që publiku të paska dashur shumë. Në njërë dhe të dojmë dhe zhjelje të vështira, por që dhe të kesh respekt ndaj vetes, dhe fjalet kur jepen, dhe të quar deri në fund, unë të pak të në këshve mendaj. Po ndërkot i këtën edhe, po themi, ndoshta njërës dhe nuk të njihnin më parë edhe ai shumë, këtë një imazh goxhatë mirë, një djalë i qytetruar, shumë i edukuar, i kujdesshëm, ke reaguar në situata që për ty kanë qenë të rëndësishme, ke lënë shije të mirë. Që do të thotë, përderisa bëra këtë gjë, nuk isha këto që sa po se ti. Por edhe kjo ishte pjesë e karakterit tim, që në çdo lloj forme dhe kush më njeh jashtë, unë nuk i tërhiqem fjalës time dhe në një farë forme, si e thashë pak më parë, jam besnik ndaj fjalës time dhe për ta respektuar deri në fund atë që mora. Pra ti penduar që mora atë vendim që mora. Në kategori. Edhe pse me gjithë këto fjalë dhe përshtypje të mira. Unë e dija, unë realisht shikoj. Rutimin. Ne jetojmë aty brenda, nuk marrin vesh pothuajse asgjë, por që e ndjen atë impaktin që mund të kesh jashtë, e ndjen atë dhe me banorët aty. Unë e dija që isha, domethënë dhe kur fola me Ledionin dhe të lëmërëfimi të zëgjë. Unë e dija shumë mirë që isha shumë mirë dhe dija që ishte për cilë kjo gjë që isha unë. Po kur e dija pëse u dorëzove, më Fatjon? Nuk u dorëzove, nuk është dorëzim kjo. Për të rikëtër edhe situatës, nëse rikja nuk do të bënte, po themi, të tërën dhe këtë situatën dramatike që u diskutua, dhe nëse tisë do kishtë dhenë fjallën, që ke dhenë, më ndonjë që do isha akoma pjesë e shtëpisë? Sigurisht, unë isha futur për të fituar Big Brotherin, nuk isha futur për të marë pjesë dhe dalë kur të dëshiroj unë apo diçka e tilë. Si është ashtu erdi momenti komplet, sepse nuk ishte një gjë që ndodhi njëherë. A i djalë, Meritoni, ka bërë skena pa fund, që unë e kam nëmruar pa fund gjithmonë, dhe kure la publiku, unë e dija që a i do dilte, isha shumë i sigur me vetën time që a i do dilte, dhe unë asë roba të asë gjithë kisha bërë gati, sepse e dija që a i do dilte. Po nuk me ndonë që, po themi në këtë formë, Meritoni mund të kequar misionin e ti deri në fund, se në fund fare. Nuk është misioni Meritoni, jo, në atë loj, misioni, jo, i çdo banori është të eliminoj banorë të tjerë. Po, kjo është keq kuptimi që... Dhe ti doli jashtë shtëpisë. Kjo është pikërisht, ja, këtë duhet të shpjegoj, kjo është keq kuptimi që mund të marrin disa. Mua nuk nxori Meritoni. Unë lash një fjalë, nuk ja lash Meritonit. Ja lash publikut, ja lash vetë. Meritoni ishte përfshirë në atë situatë. Meriton Rike dhe ishte edhe ti sigurisht pjesë. Mua nuk më dori Meritoni, dhe një herë unë lash një fjalë. Jo, ti dole vetë absolutisht. Nëse ai unë nuk e kam me Meritonin këtë gjë, në mënyrë kategorike. Ne e dim shumë mirë sa burra apo pianet se shumë njerëz të tjerë që i rrajnë apo e tregojnë femrave të tyre në shtëpi, grave të tyre të përditshme kjo gjë. E kuptoj, edhe ti ke dashur sigurisht të lejoja dhe unë këtë mesazh doja ta dënoja. Të rëndësishme në shtëpi. Nëse ky mesazh nuk dënohet, jo Meritoni, ky mesazh nuk dënohet, atëherë unë nuk jam më pjesë e kësaj shtëpie. Dhe në çfarë lidhje me dhunën kjo Fatjon? Nuk ishte situata e Meritoni, se është keq kuptuar dhe nga Sara Kërja që përqante atë nalë. Po, vetëm minute, mos të ri përsërisim gjërat që janë thënë në brëmë. Unë besoj që ti e dije ku po futesh, në një loj që bërën dhe skema, që bërën dhe skema të pista. Absolutisht, po në qatë loj forme, ne kemi parë duke ofenduar vajzat në njërë kategorike shumë keq, shumë rëndë, duke i talur ato në qatë loj forme, qatë loj situate, dhe kur, diçka e tjë duket normale, dhe ajo pjesa në fund, unë jam dakord që Rika mund të ketë bërë gabim, ndoshta dhe e ka provokuar, jam dakord, po dhe mua më kanë provokuar nuk e burë. Dhe ka dhe komente në rrjet Fatjon që... Mua Meritoni më ka thënë dhe mua nuk e burë, dhe mua më ka thënë në prime të gjë. Unë nuk do të thotë të provokojnë për të gjëra, sepse njerëzit aty duan të provokojnë, ti duhet nxjerrësh pjesën më të keqe, se provokosh, Fatjon, dhe ti po ishte e bukra që unë urejtë që shumë njerëz dhe vetëm lutën që të futen, po Ronaldo, për mua nuk vlen 100 euro, vlen fytyra ime Ronaldo, nëse ti Ronaldo ti jesh Ronaldo, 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 kjo fytyra ime vlen më shumë se lidhje me fytyrën, ti do që një mundësi shumë të mirë, nuk ka problem me mundësive, jam njerëz në fund të ditës. Unë jam njerëz në fund të ditës, Meritoni është, Meritoni ishte bebi i Ilnisës, po kishim edhe bebin e Mashurkës. Se e përshëndes, Mashurka. Shtu që Mashurka të ka bërë super support. Unë mendoj që një personazh i famshëm, patjetër që është i famshëm, aq sa memet e tij janë të famshme dhe aq
Vendim që... incituar apo i zgjuar, më duhet. Mendoj që vetim vendim incituar, sepse ndonjëherë ti nuk mund të tregosh krenari me njerëz që nuk e kuptojnë krenari, por nga ana njerëzore unë respektoj shumë vendimin e Fationit, krenarinë dhe sedrën e tij. Unë nuk do ta bëja, ndoshta unë jam bër pak më e lig nga televizioni. Në rrjet është komentuar që Fationi humbi lojën për Riken. Më fal, kanë komente që kanë shkruar njerëzit. Mirë kategorike, nuk ka asgjë. Pastaj vetëm këtë për Riken dhe unë nuk e di se do ndihet fat. Ja vetëm shkurt, nuk e di se do ndihet Fationi kur Rikja pas disa ditësh, nëse qëndron nga ky eliminim, të përqafohet me Ritonin. Ja, këtu është e bukur. Sepse ajo do e mbaroj vajtimin. Pa i nuk e bëri për Riken, e bëri Ronaldo. Do pushoj pastaj. Më dëgjoj një sekondë. Unë nuk e kam bërë për Riken këtë gjë. Unë e kam bërë për vajzën e dorësisë dhe për atë që bëri ai. Nuk e kam bërë për Riken, si e thashë pak më parë, Rikja ka gabim nëse ka bërë atë gjë. Por ne jemi në një lojë aty, unë e kuptoj shumë qartë këtë pikë. Rikja mund të pajtohet, si ne jemi njerëz, unë mund të pajtohem nesër pas nesër, çfarë lloj forme ne jemi njerëz, reflektojmë. Unë këtë gjë kisha me veten time. Unë reflektova me veten time dhe i mbajta fjalën vetes time, as meritonit, as Rikës, as njëri një. Unë Rikën e vlerësoj si njëri dhe si gocë që është aty brenda dhe dua shumë për atë që ajo jep. Po ti do të vi keq? Që ky koment i të mbesi Fation, pra që ti e humbe lojën prej Rikës, duket sikur ka diçka. Kështu është vulosur largimi ynë nga shtëpia Big Brother. Unë për shembull disa orë që jam njerëz që kanë parë dhe nuk është kjo, po dhe nëse është, dhe nëse është kjo gjë. Unë jam shumë i sigurt me veten time, pse dola. Dhe po ta shikosh, ti bësh një analizë situatës, unë isha shumë i qartë aty. E shpjegova edhe në prime që unë nuk e kam me Rikën përsa i përket nëse ka bërë gabim apo jo. Fotion, sigurisht që mund të kishte bërë. Po, për shembull, natyrshëm të bëj një pyetje. Se ti thua, fliteshin gjëra që nuk duheshin thënë, qoftë meritoni, banor të tjerë, ti ke, po themi, ke mbrojtur, ke folur hapur, mesazhet tua, po pse mos qëndroje në shtëpi dhe ti ta vazhdoje emisionin tënd? Se mua për shembull kjo nuk më duket e logjikshme, që ti ta ndërpresësh misionin tënd të mirë dhe mesazhet e mira. Deri diku ti ke të drejtë për sa i përket kësaj gjë, sepse ideja është që unë ndoshta edhe mund të isha ai syri apo zëri i këtyre njerëzve që ti mbroja për sa i përket kësaj gjë, por duke qenë i sigurt me ato që ishin bërë bumerang shumë herë këto gjëra dhe duke më thënë Romeo që meritoni këtë gjë, e bërë erdhi te mua si fillim ishte me Hedin aty dhe i tha që tani ta tregoj unë si tregojnë burrat, kush tregohet burr kishte bërë gjesën dhe pastaj kur ishte kthyer kishte dhënë ripin në tavolin, ja si janë burrat, e kupton? Duke qenë të gjitha këto, unë dhash një fjalë. Ndoshta të nxituar apo jo është tjetër gjë, po unë i qëndrova fjalës time sepse isha shumë i sigurt që kjo gjë nuk duhesh dhe duhesh reflektuar. Jo, do vazhdojmë sërish të bashku, duhet të bëj diçka patjetër. Ne do vazhdojmë sërish të diskutojmë edhe situata të tjera. Unë do doja që të ndiqnim klipin tënd me momentet më të mira brenda shtëpisë, edhe do të qëndrojmë së bashku sepse për sa i përket transmetimit live jemi drejt fundit, po do të vazhdojmë në YouTube, kështu që pa merak do t'i themi që të gjitha.